Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar psikologja Lenida Halile dhe do të flasim për prioritetet që kemi në jetë. Si të përcaktojmë prioritetet në jetë? Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi. Faleminderit. Ngatrojmë her pas here? Është e vështirë për të përcaktuar se cilat janë prioritetet në jetë? Është vetë një prioritet në fakt të përcaktojmë prioritetet në jetë, prandaj dhe mund të bëhet pak proces i vështirë, por nëse individi arrin të sigurojë se çfarë do në jetën e tij dhe të përcaktojë në një farë mënyre çfarë avantazhe, disavantazhe ka çdo zgjedhje që ai do të bëjë, mund të arrijë që të përcaktojë një farë skedulimi të ditës, të jetës, të gjithë karrierës dhe punës dhe familjes, gjitha gjërave. Mirë, duhet jetë përcaktuar apo secili individ në bazë të asaj që do të bëj, di të bëj, duhet ta përcaktoj vetë se cilat janë prioritetet. Pra, nëse dikush duhet vendosë që unë do të bëj thjesht karrierë dhe duhet fokusohem këtu, apo duhet të kem një familje dhe të jem një nënë e mirë, pastaj të bëj edhe një punë. Kush do ta përcaktoj këtë gjë? Kush e përcakton? Në fakt në këtë rast është vetë individi, por individi gjithmonë është indikuar nga aspektet sociale, shoqërore, familjare, ekonomike edhe në përgjithësi historike të vendit ku ai jeton. Dhe në këtë aspekt fakt do thoja që ekzistojnë dy kategori, pra individi që tenton të jetojë jetën si t'i vijë edhe pse jo të shijoj momentin, t'i marrë gjërat siç i vinë në atë moment. Dhe në tjetër kohë është dhe opsioni tjetër që ai duhet të organizojë ditën e tij, jetën e tij në mënyrë që të arrijë gjërat që një individ normalisht në jetë duhet ti organizojë. Pra të ketë një familje, të ketë një karrierë suksesshme, të përmbush disa dëshira që çdo njeri sigurisht i ka, të udhtojë, të krijojë aventura, eksperjenca. Ndërkohë në aspektin tjetër, sigurisht që kjo lënia e gjërave për momentin e fundit ose të jetojmë vetëm të sotme dhe të nesërmen nuk i jep shumë mundësi atij që të skedulojë të themi prioritetet në jetë. Kështu që besoj vetëm grupi i parë që do dojë të vendosi disa objektive afat mesme, afat shkurtra dhe afat gjata, do mund të bënte një farë organizimi pak më të mirë. Mirë, kam rregulla të arta ose le të themi një rrugë të përcaktuar, çka do të thotë që për një individ kur duhet përfundoj shkollën, si duhet ta marrë vendimin për të vazhduar shkollën, gjetja e një punë, kur duhet filloj punën, krijimi një familje, karriera paralelisht me familjen. Pra, është e përcaktuar kjo rruga apo secili duhet ta gjejë vetë? Ekziston fakt një term që quhet orë moshore, që përcaktojnë se si individi funksionon në varësi të moshës biologjike që ai ka, gjithmonë duke u përshtatur me moshën funksionale dhe të bashkëmoshatarëve të tij. Pra, ekziston tendenca që një person të ketë mbaruar gjimnazin në moshën 18 vjeç plus minus në varësi të individit, dhe më pas pritet që të paktën në realitetin shqiptar, po të mos e krahasoj me ato europian apo amerikan, priret që të ketë filluar universitetin 18-19, maksimumi 20 vjeç. Ta ketë mbaruar universitetin brenda 25-s, pa master ose jo, ndoshta dhe vetëm bachelor, dhe pritet që pas universitetit ose ndoshta edhe më përpara të ketë filluar një punë. Më pas, çështja e karrierës edhe zgjedhja e profesionit janë dhe të ndikuara nga situatat sociale, mundësitë e punësimit në vendin tonë, mundësitë ekonomike. Zgjedhja e familjes pastaj është prioritet i moshës rritur të hershme, që përgjithsisht individët i përkasin nga mosha 20 vjeç deri në moshën 35, ndoshta deri 40 vjeç. Kështu që supozohet që deri atë ta kenë vendosur. Që duhet të ndihen në presion njerëzit që nuk i kanë arritur prioritetet, sepse të paktën deri në moshën 35 ose maksimumi 40 vjeç pritet që t'i kenë krijuar këto lloj mundësi vetes tyre. Mirë, sa ndikohemi në caktimin e prioriteteve nga familja por edhe nga shoqëria edhe nga rregullat të cilat ne krijojmë si shoqëri? Zgjedhja e profesionit ka qenë gjithmonë një problem paktën për shoqërinë shqiptare, sepse studentët janë induktuar gjithmonë me idenë e të studiuarit mjeksi, ekonomik, juridik, degët që ndoshta i donte familja ose që nuk kishin mundur familjarët të bënin jetën e tyre, dhe ata bëjnë një zgjedhje për hir të familjarëve. Ndërsa vitet e fundit, paktën them 5 vjeçarin e fundit, e shikojmë edhe në universitet janë gjithmonë kur pyeten studentët se pse keni zgjedhur këtë lloj dege, japin përgjigje personale, le të themi pas sepse e kishin studiuar në gjimnaz dhe kanë bërë zgjedhjen e tyre me vullnet të lirë. Të paktën kjo gjë ka ndryshuar. Më pas, zgjedhja e punës ose ushtrimi i një profesioni të caktuar varet shumë nga mundësitë ekonomike, kështu që do të thoja që në këtë rast është aspekti ekonomik dhe sistemit në përgjithësi të punësimit në vendin tonë që ndikon. Dikush mund të bëjë një punë që e dëshiron edhe ka fatin që ta ketë që pasi mbaron studimet, dikush tjetër është i detyruar për hir të plotësimit të
nevojave fiziologjike dhe të sigurisë, të bëjë një punë që ndoshta nuk e dëshiron aq shumë. Dhe në një farë mënyrë është një formë hierarkie, pra individi ka tendencën të plotësojë nevojat më bazë, që janë ato fiziologjike dhe të pasurit të një vendi për të qëndruar, ushqimi etj. Më pas kalon tek nevoja pak më madhore. Ne gjithë shikojmë kur arrim një stad caktuar në jetë, për shembull kemi siguruar një punë të mirë, të ardhurat të mira, fillojmë kërkojmë të bëjmë udhëtime, të bëjmë diçka ekstra, një kurs ndoshta ose një shkollë tjetër, diçka që neve na pëlqen dhe nuk kemi pasur mundësi ta bëjmë. Pra edhe prioritetet ndryshojnë dhe strukturohen me kalimin e kohës, kur individi arrin të plotësojë një prioritet bazë, kalon tek një prioritet i një niveli pak më të lartë ndoshta. Na i përcaktojnë statusi ekonomik ose gjendja ekonomike prioritetet? Pjesërisht po, të paktën nëse prioritetet kanë të bëjnë me ato gjëra që individi dëshiron t'ia mundsojë vetes, sigurisht që ndikohet nga aspekti ekonomik. Pra nëse individi do të sigurojë vetes jetesën e tij, edhe shkollimin ndoshta të familjes ose të tij, ose të bëjë pushime, të udhtojë, ti mundsoj vetes të bëjë, po themi, një punë tjetër, pak më të mirë, sigurisht që mundsohet nga çfarë statusi ekonomik ka për momentin. Por jo gjithmonë ekonomia të ndikon, sepse prioritetet nuk janë të lidhura vetëm me çështjet financiare, por ndonjëherë çështjet financiare ndikohen nga sa prioriteti kemi vendosur ne atyre, sepse nëse individi fokusohet shumë ndaj prioriteteve jo që lidhen me punën edhe me karrierën, me shkollën, dhe është i dhënë pas elementeve të tjerë, ka tendencën që ndoshta edhe të mos arriti siguroj vetes një tardhme. Mirë, çfarë do të themi atyre njerëzve të cilët mund të na ndjekin në këtë moment dhe nuk e dinë se çfarë duhet bëjnë, janë konfuz, nuk e dinë se cili është drejtimi që duhet të marrin, se çfarë duhet të bëjnë, sepse mund të ndodhet njerëz të caktuar që në momente të caktuara të jetës të jenë në dilemë se çfarë duhet të zgjedhin dhe çfarë duhet të bëjnë. Mendoj se strukturimi i prioriteteve nuk është thjesht një moment eureka të tipit që tani, e di unë se çfarë prioritetesh kam në jetë. Individi duhet të reflektojë, dhe kjo është diçka që në fakt mendoj që u mungon shumicës së njerëzve, sepse nuk bëjnë një farë autorefleksioni, jo domosdoshmërisht të ulen, por gjatë jetës së tyre, gjatë ditës së tyre, të mendohen çfarë dua unë në këtë moment. A më pëlqen puna që unë bëj, a kam mundësi unë të bëj diçka tjetër më të mirë për jetën time, a janë njerëzit me cilët unë rrethohem, individët që unë dua të kem në jetën time, a kam marrëdhënien e duhur, sepse nuk duhet të fokusojmë prioritetet vetëm te çështjet ekonomike apo të punës, por prioritet është dhe ndërtimi i një marrëdhënie të sigurt, të qenë të rrethuar nga njerëz që ndoshta na motivojnë që të ecim përpara dhe na bëjnë të ndihemi njerëz më të mirë, jo domosdoshmërisht të na ulin apo të na lënë në vend numëror, të na lënë në vend numëror. Kështu që një farë reflektimi mbi saktësinë e prioriteteve që kemi vënë deri më tani do të ishte hapi i parë. Më pas, përcaktimi i shkallës së rëndësisë, mendoj të secilit prioritet. Për shembull, nëse unë jam në moshën, po them 25 vjeç, edhe në këtë moment prioriteti im duhet të jetë puna edhe shkolla apo karriera, atëherë unë i vendos kaq % të ditës time duhet ta kaloj në këtë pjesë. Pra nuk të mos neglizhoj oraret e punës, të mos neglizhoj çështjet e shkollës apo aspektet e tjera që lidhen me këtë lloj prioriteti. Dikush tjetër mund të ketë prioritet që të krijojë eksperjenca, mund të marrë pjesë në një aktivitet që ndoshta do ta çojë në disa vende të botës për të udhëtuar, apo ta angazhoj në çështje sociale, politike dikush tjetër, kështu që do të jap rëndësinë atij elementi. Dhe më pas të vendosi edhe prioritete sekondare ose të treta, të katërta, që pas aspekteve, po themi, të karrierës apo të kënaqësisë vijnë elemente të tjerë që mund të jetë ndërtimi i një marrëdhënie të sigurt ose i disa marrëdhënieve në përgjithësi që mund të ketë individi, të kaluarit kohë me shoqërinë, udhëtimet, pushimet, etj, lojrat, çfarëdo që mund të jetë. Për njerëz të cilët nuk, domethënë, mund të ndodhen në faza të jetës që nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh me jetën e tyre dhe duket sikur as edhe një gjë nuk ecën, është e mirë që të bëjnë plane afatshkurtra, afatgjata për të vendosur vetes deadline-e? Pavarësisht nëse i mbajnë dot apo jo, po që t'ja vendosin vetes. Po, të qeni të strukturuar në ditën tënde, në javën dhe muajin, është një karakteristikë e individëve të suksesshëm, cilësohet, sepse ne nuk e kemi pasur si kulturë të mbajturit e një agjende, por realisht kur ti fillon të kesh një punë stabil edhe të organizosh ditën në varësi të punës që ti ke, sikur të ndryshon cilësia e ditës. Pra ti e di që deri në orën, le të themi 4 je në punë, më pas organizon një takim
përcaktuar, ndoshta me shoqërinë, më pas ke lënë një takim që mund të lidhet me çështje të formimit tënd apo të kënaqësisë, të kujdesit për veten tënde, dhe më pas do shkosh në shtëpi të përkujdesesh për familjen ose ndoshta do bësh një detyrë që ta kërkon dita. Dhe në një farë mënyrë të strukturohet vetë dita, ndërsa ditët që ne kemi pushim nuk dim çfarë të bëjmë. Mund të kemi 5 takime, të 5 takimet nuk i lëm në orare të duhura, ndoshta mbi vendosen etj. Prandaj edhe të lëni të një agjende, pra që ne të përcaktojmë që në këtë orë ose në këtë ditë dhe në këtë javë, po të flasim për objektiva afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë, ne përcaktojmë prioritetet për gjithë të periudhë. Pra nëse unë i kam vendosur një prioritet vetes për këtë javë, duhet supozohet ta përmbush edhe të rikthehemi, një element tjetër i rëndësishëm i agjendës është që ne duhet të rikthehemi dhe të bëjmë ndoshta me tik që unë këtë gjë e kam arritur, dhe kjo dhe të jep dhe pak vetbesim, sepse ti thua, ok, unë këtë detyrë e kam arritur, tashmë mund të arrij edhe objektiva pak më të lartë, se përgjithsisht objektivat afatgjatë shikohen si më të paarritshëm edhe janë të niveleve pak më të larta të formimit të individit ose të vetë aktualizimit, siç e quajmë. Dhe individi kur mendojnë që okej, unë e shikoj veten pas 5 vitesh, po themi të kem një karrierë shumë të suksesshme ose të arrijë një maksimum që mund t'i vendosë individi vetes. Edhe në momentin që ai përballet me, nuk fillon të shikoj se çfarë ka arritur deri më tani, përballet me një farë kaosi që nuk di se si ka ecur struktura e jetës së tij deri më tani, ndërsa kur i mat këto objektiva me 1 vit ose 6 muaj ose 2 vite dhe shikon që të paktën ka bërë një farë progresi dhe motivohet që të shtojë element që mund të arrijë tek ai objektivi primar. Mirë, nga një vështrim i përgjithshëm, si dukemi në shqiptarët? Jemi njerëz të cilët i vendosin vetes prioritete, objektiva, përpiqemi të realizojnë? Apo jemi si të navi? Kam përshtypjen që jemi më shumë si të navi, por besoj që ka individ që kanë filluar ta strukturojnë ditën deri, sepse kjo ndikohet shumë edhe nga kultura. Elementi i punësimit është shumë i rëndësishëm që individi të krijojë, të marrë përgjegjësi në jetë, sidomos kjo gjë lind normalisht me moshën rritur të hershme dhe aty fillon individi të marrë përgjegjësi dhe të shikojë veten si një person që duhet të marrë vendime edhe është tashmë një person i rritur. Dhe këtë e kemi parë që tek studentët që tashmë fillojnë të punojnë, e shikojnë zhvillimin e karrierës që në moshën 18-19 ose maksimumi 20 vjeç, dhe ky është hap goxha i rëndësishëm sepse mësohet me kulturën e punës dhe automatikisht nuk do të pres nga sistemi, nga shoqëria, nga familja që ata ta mbështesin. Dhe kur individi merr, le të themi, frerët e fatit të tij në dorë, normalisht që ka më tepër efikasitet në jetë. Por akoma ka punë për shqiptarët përgjithësi, sepse është sistemi i tillë që neve nuk na mundoson domosdoshmërisht të gjejmë punën më të dëshirueshme, të mundshme me njëherë pasi mbarojmë shkollën, apo të arrijmë gjithë ato objektivat tona me ato burimet të ardhurash dhe jo vetëm dhe mundësitë e ambienteve që mund të kemi. Pra individi e kërkon në Shqipëri, pra e kërkon t'i bëj pushimet jashtë, sepse të udhtoj, sepse nuk ka qenë mundësia deri disa vite më parë për shkak të lëvizshmërisë dhe të aspekteve ekonomike, dhe mundohet të mbledh gjithë ato ëndrat ose dëshirat që i ka vendosur vetes më parë që t'i arrijë në një kohë ndoshta të shkurtër. Por një tjetër element i rëndësishëm është që ne t'i japim dhe kohën e duhur çdo prioriteti. Pra nuk është e thënë nëse unë arrij këtë vit të kem, po themi, një punë të mirë dhe të ardhurat të mira, jo domosdoshmërisht duhet që vitin që vjen unë të gjithë këto çfarë kam arritur në këtë vit t'i kaloj vetëm të bëj vetëm pushime apo ta lë punën. Ose nëse jemi në një marrëdhënie t'i kushtojmë të gjithë energjinë të marrëdhënies dhe të lëmë pas punën, shkollën apo çfarë. Duhet të ndajmë kohën për çdo prioritet që kemi vendosur. Ishte shumë mesi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit, edhe shpresoj që njerëzit jenë më të qartë, ata të cilët mund të jenë në dilemë ose edhe për të rinë se cilët do të jenë prioritetet në fakt në jetën e tyre. Ne do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi sërish në studion me të ftuar, por edhe me një insert shumë interesant.